Kryetari I Partisë Demokratike, Lulzim Basha, ka prezantuar Enkelet Alibeajn si kandidatin e kësaj force politike dhe të koalicionit opozitar për zgjedhjet vendore të 21 qershorit në bashkinë e Fierit. Kreu I Demokratëve ishte në qytetin e Fierit, ku edhe takoi simpatizantë të shumë të Partisë Demokratike, të cilët ishin mbledhur për të njohur me kandidatin që do t'i përfaqësonte ata në garë. Basha fillimisht falenderoi të pranishmit të shumë që kishin dalë në shesh, ndërkohë që më pas shpalli edhe kandidaturën e Enkelet Alibeajt. Nga ana e tij, Alibeaj I ka falendëruar të gjithë për përgjegjësinë e madhe që I kishin besuar. Teksa ka deklaruar se Fieri për shumë kohë ishte I zhytur në errësirë, kandidati I Demokratëve ka premtuar se me 21 qershor, qytetit dhe njerëzve të tij do t'u kthehet identiteti. Vi unë dhe e gjej në mesin tuaj. E gjej në mesin tuaj si propozimin më të natyrshëm. Për të përfaqësuar vlerën tuaj bashkimin diversitet, vlerën e familjes tonë politike, vlerën e qytetarisë, por dhe të vendosmërisë. Si kandidatin e Partisë Demokratike dhe të opozitës për të shpëtuar Fierin. Nga kthetat e mjerimit. Bravo. Enkelet Alibeajn për Fierin. Njësim që do duhet t'ja shkëpusim errësirës që kanë mbretëruar për kaq kohë. Do duhet t'i rikthejmë vetëm një gjë. Dignitetin.